Festa e futbollit nisi në Gjilan, qytet i këtij sporti në Kosovë. Epika Shitse e Art Motion ishte vendi ku qytetarët po argëtohen e po festojnë. Ky organizim i Federatës së Futbollit të Kosovës dhe platformës Art Motion ka për qëllim promovimin e sezonit të ri të Albimall Superligës. Ndejen e bën edhe më të bukur yjet e klubit futbolistik Drita, të cilët ju bashkuan festës. Pas bisedave me fansat e tyre, lojtarët e Dritës bën edhe fotografi me ta. Më insistuesit për të pasur kujtime të përbashkëta me futbolistët e Dritës ishin fëmijët. E momenti më i bukur për të gjithë ishte shpërndarja e abonimeve nga lojtarët dhe stafi i Dritës, dhurat nga Art Motion. Dhurata me nënshkrimin e vet lojtarëve u shpëndan edhe shumë fanella të klubit Drita. Edicioni i ri i Superligës nisi javën e kaluar dhe drejtori i futbollit në Art Motion po thotë se do të jetë spektakolar. Nga 12 gushti Art Motion ka filluar me transmetu për herë të katërt Superligën e Kosovës, po jemi të lumtur që vazhdimisht niveli i futbollit kosovar ka shkuar duke u rritur. Sipas Sadikut, numri i ligave të futbollit, por edhe sporteve të tjera, e bën unike platformën Art Motion në Evropë. Në përgjithësi, Art Motion është platforma më e pasur, jo vetëm me futboll, por me gjitha sportet tjera në Evropë, mund të themi, sepse nuk ka asnjë platformë tjetër që transmeton kaq shumë liga, mbi 30 liga vetëm të futbollit mund t'i gjesh në këtë platformë me një abonim. Risi si pas këti këtë sezon është transmitimi i Superligës së Arabis, ku po defilojnë yjet e futbolit botror. E festa e futbolit që nisi në Gjilan, javën tjetër kalon nga Prishtina, për të vazhduar në qytete tjera nga Federata e Futbolit edhe Platforma Artmo.